will do me with thy taxis. Haide, că-l iau rugă să tu-l taxi ia. Ieri de mui am cușu mai cald. Cine mai le tie? Așa le tie. Basta. Le dăm. Le tie? Nu că e cald. Că e cald? Ce țuță? Cohă. A ce țuță? Po? Ce țuță pe pentru eu. Viva e cu fin. Mi-l las eu cu cu. Mă la pas eu te gșe că nu cu fin. Mă să mără de șans. Ia, dar lidi mi-e bluetooth-ă. Ia, mai vezi vet. Mai vezi un pac. Internet telefon? Ia. Që tonë, në nasa më telefon. Së e madhë që i gërë. Si e tulli tre? Tre, që të dërë. Do më thonë një natë, përni? Ja, ku e një natë. Mullë e bëtë marë. Së e madhë që i gërë. Je mundi hapur si njëri? Shumë. Unë mërë me gota. Si mërë me gota? Jam bi. Po? Dhe mami mori vëqë. Jera u e brezi që s'kuptojnë. Babi, shumë super dosë. Shumë, i kitoj kuptojnë në babi. Sa i mirë që i gëtë. Gjegje, shumë valim dirit, respekti, shumë i mirë. Asi të. Unë të mbakë. Shumë valim dirit. Shtëra. Në regu. Rosh të. Qa, e dhe shumë. Shko fërë. Se tu chi fa fortuna, ma che la treia.
that killing it. This is only cool. Asni et fare që është vitin e tu ardhë. Lym Taksist që do marr makinën. Shumë faleminderit edhe gëzuar. Gëzuar vit mbar. Lym Dollapi, se që që hebi. Krun e kam, komandin nga Korqa. Sa detyrojnë? Faktura e shumë. 6.100, të keni 20% skonë. Që shkon? Të shimë, si më ljullë basha. Me keni u dhurat, do të. Me keni u dhurat. Ishtë kamera fshetë, të dhurë të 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 Unë jam Florin, mi që nda. Ma, pra ndë po thoja unë kërë kam parë. Këmë këtë parë? Nga sy të duke, dhe? Ikin boli qep, ka një që mirë, po që qep, qau. Ma ki pun për që në e zërin. Si e? Bravo. Si fjerë, tha që po e le hapë me mëjtë të shkodra. Nuk do pak mund i letë që kamarë fshetë. Kësë e zeshtë të forë? I pjera. Jam Florin. Që do dalë një telefonë? Mëra, i parë që më në të përgjënë. Kam të e përgjënë. A, të lëpë që mi të qënë. A, të lëpë që mi të qënë. A, të lëpë që mi të qënë.